Sot, administratës shtetërore, ndodhë një terror të jashtëzakonshëm, psikologjik dhe politik, të dërgjuar dhe të ideuar nga Edi Rama dhe si ekzekutor, sot unë akuzoj Van Gjushdako, kreun e këti organizmi i cili në ndërgjimin e ti thirët administrata shtetërore, ju ushtrohet presion për të bërë pjesë e grupeve dhe 70 partijë socialiste. Çdo individ dhe person i cili nuk pranon, i cili luan me dinjitet dhe ndëshmëri rolin e nënpunësit të administratë shtetërore, vjet në presion dhe në terrorin e bandave, i cili urdhërohet të shkoj në përqendrat dhe në përshtabet ku sot janë këto bandat kriminale. Ndërmarjet dhe Lyri Arsimone, Spitali Rajonal, ose Sheja, usjellë skanalizime Durrës, AKU-ja dhe ndërmarjet e tjera, punojës të cilët sot ndodhën në një presion të jashtëzakonshëm, presion i cili vjen dhe lindë nga lodhja e Van Gjushdakos, nga friksimi i Van Gjushdakos, nga dështimi i ti dhe nga keqpërdorimi i pushtetit të këti njeriu të vogël, në shpirt dhe në zemër për interesat e qytetarëve. Sot biznesin Durrës është totalisht në një terror. Është çdo supermarket private ka frikë të pranojë hapur një aktivitet të organizuar nga Partia Demokratike, sepse pas gjysmë ore çakejt e pushtetit të veshur me petkun e pushtetit i vërsulen me masat nga me ekstremet dhe me absurdet. Dako me çakejt e ti brëllnatën i braktisur nga qyteti dhe nga qytetarët, tenton të manipuloj pushtetin e votës. Studentët, nxënësit të cilët sot përkalojnë provimet, ku një rastin t'ju uroj suksese, për sot edhe në studimet të tyre universitare, janë në terror nga drejtoria Arsimone. Këto organizohen drejt për drejt nga Van Gjushdako, i drejtohen këti njeriu, të largoj duart nga kjo masakër me objekt manipulimin e votës. Në të kundërt do përballet me pasojat tepër të rënda.